Falënderit i nderuar kryetar, nderuar kolegë deputet. Me thonë drejtën, kjo është njëna prej temave për cilën unë nuk kisha dashur dhe nuk du me bo politikë. Ditore me u kap me zveti dhe me u përplas. Unë e pash, sa herë që dul ministri këtu me fol, tha lejom një të sqaroj dhe nuk sqaroj kur gjo. Pra, ju që merë një vesh atje shumë, unë pja kërkoj, pja bëj dëpytje dhe një sqaroni. E kemi këtë minister që ka majt një konferencë në orët e vonat natës, duke deklaruar që një gazet online në Kosovë po thot të pa vërtetën, pra po shpif. Dhe në të njëjtën konferencë thot që po nxjerr dokumente konfidenciale. Apo shpif, apo po nxjerr dokumente konfidenciale. Cila është e vërteta, o minister? A ka qenë ai material i vërtet apo jo? Sepse atë material i cili është publiku e kem lexuar gjithë ne. Dhe në atë material njërën ndër emailat është ku ish ministri Zemaj i drejtohet përfaqësuesve të Pfizer dhe i thot: unë nuk jam më ministër është Arben Vitia, i cili është i bashkangjitur në këtë email, ju lutem vazhdoni procedurat e prokurimit dhe të negocimit me të. Dhe këtu i keni kontaktet e tij. Dhe pasaj vjen emaili tjetër i cili thot që kjo do t'jetë forma e kontratës, ju lutem përgjigjuni brenda 15 ditës, kontrata i ka rrafatet e distribuimit të vaksinave prej 270.000 sa ke. A ekziston ai material apo nuk ekziston? A është i vërtet apo i rrem? Që ato sqaroneni. E para, edhe e dyta, ju po thoni këtu, edhe këta dishmit disa për i tyne këtu që po bojnë zhurmë, në emën tuajnë, po thoni që ne po vazhdojmë negociatat e bisedat, ndërkohë, ajo që ka po kuptohet nga sqarimet tuajnë dy çështje. E para, që pritni me ardhë pjesa tjetër e vaksinave Covax fal, dhe e dyta, që po prisni që vaksinat Pfizer po ashtu me ardhë prej Bashkimit Evropian. A keni negociu ju? A keni nënshkruar kontratë? Apo pritni me nënshkruar kontratë me naj kompani? A ka buxhet, as ka buxhet? Këto janë çështjet. Jo këto fjalë tjera, faleminderit. Njerëzit duhet me kuptu qartë. Çka ka ndodhur? Nëse emailat e publikum janë të rrem, atëherë duhet me pa dit gazetën online për shpifje. Po nuk mundesh me pa dit për nxjerrje sekretit zyrtar nëse dokumenti është i rrem. Nuk ka logjik. Qysh mundesh me i thonë, ke nxjerrë një dokument zyrtar, ku aty shkruhet konfidenciale kërkesa që brenda 15 ditëve të nënshkruhet kontrata, me afatet e distribuimit e me krejt, dhe të njëjtën kohë i thu që është e pavërtetë shpifje. Këtu është nonsens logjik total. Dhe njerëz po vdesin. Veç sot kanë vdekur 11 vet. Pra, bëjeni detyrën e juve, silluni si ministër dhe mbi gjitha si një profesionist shëndetësor dhe si një njeri, sepse po flasim për jetë njerëzish. Ne që po flasim këtu po kapemi me zveti, me drejt apo të pa drejt, njerëzit atje po vujnë. Nimi vet janë në trajtim spitalor, e mira atje në trajtim shtëpiak. Unë, me sa kuptova për krejt asaj që deklaru deri tash, ju nuk keni as nërmen me nënshkruar ndaj kontratë. Ju po pritni prej Covaxit me ofal dhe po pritni prej Bashkimit Evropian po ashtu me ofal vaksinat. Pse po ndodh kjo? Nuk ka pare? Nëse s'ka buxhet kallzoni. Bëjeni me urgjencë ta ndryshojmë buxhetin e vendit edhe t'i çojmë paret të vaksinat. Ai është prioritet mbi gjitha prioritetet. Leni këto tjerat. Sepse me të vërtet është shqetësuese kjo punë. Unë e di që këtu përpara keni ulë dëzhur magji që kanë qef me burxhurm, po këto punë sqaroni. Shumë thjeshta janë. Sqaroje. Nëse gazeta online Insideri ka rajt pa ditë për shpifje, nëse gazeta Insideri ka nxjerr material konfidencial, nuk kiç ka i bën sepse ka publiku material konfidencial cilin ju nuk e keni nënshkruar, s'keni nënshkruar kontratë.